Syri Televizion ka siguruar foton e viktimës Edmond Sula, 50 vjeç, i cili u ekzekutua mesnatën e 11 korrikut në Bërzull të Vorës, ndërsa të tjera detaje kanë dalë në dritë nga atentati. Sipas burimeve, në momentin e ngjarjes, Edmond Sula shoqërohej nga një tjetër person i afërt teksa po hynte në banesë kur është qelluar me një plumb nga autorët. Ka qenë pikërisht ky shtetas që ka konstatuar rënien e Edmond Sulës në tokë dhe më pas gjakosi në trup, por nuk ka dëgjuar të shton arme. Ndërkohë policia e shtetit nuk ka asnjë pjesë, ndërsa zbardhja e ngjarjes vështirësohet nga errësira dhe mungesa e kamerave të sigurisë në zonë. Në orët e para të mëngjesit të 12 korrikut, grupi hetimor u rikthye në vendin e ngjarjes, ku gjeti një gëzhoj që dyshohet e mbetur nga e shtëna vetme që u drejtua pas kurrizit të Edmond Sulës dhe predha i depërtoi tepër tej trupit, duke i prekur zemrën dhe duke i sjellë vdekjen e menjëhershme. Arma dyshohet të ketë qenë sofistikuar dhe gjuajtësi me eksperiencë, teksa është vendosur në një perimetër të largët rreth 60 deri në 100 metra nga shënjestra dhe për këtë arsye ngrihet dyshimi që mund të jetë përdorur snajper ose armë me dylbi. Grupi hetimor ka dyshime se autori mund të ketë qenë vrasës me pagesë dhe është porositur nga një person tjetër për ekzekutimin e 50 vjeçarit. Nuk përjashtohet mundësia që në vend ngjarje të ketë patur më shumë se një autor, ku përveç ekzekutorit, pak metra më larg mund të ketë qenë dhe një tjetër person, duke e pritur për ta larguar nga vendi pas krimit. Për këtë arsye, janë sekuestruar 10 kamera sigurie për të gjurmuar ndonjë automjet të dyshimt në rrugët hyrëse dhe dalëse të Bërzullës. Pyetja dëshmitarëve apo personave të afërt me viktimën nuk ka dhënë indicie të fortë për hetuesit. Edmond Sula, që përdorte edhe mbiemrin Aliu, prej vitesh njihej në zonën e tij për influenca politike dhe shtetërore, i angazhuar thon burime dhe në fushata elektorale për kandidat të caktuar. Ai gjithashtu angazhohej vazhdimisht në institucione që merren me çështje pronësie, pasi merrej me shitblerje pronash, çka jo pak herë ka sjell konflikte. Policia kthye me imësisë skedën e tij në regjistrat penal, ku ndryshe nga sa u raportua në fillim, mblodhi të dhëna për të paktën 18 raste ku rezultonin ndjekur penalisht, i kallëzuar apo i denoncuar për episode dhune apo presioni lidhur me konflikte pronësie. Ndonse fokusi kryesor janë konfliktet e mëparshme që mund të lidhen me pronat, ka dhe një tjetër pjesë hetimi që është e shkuar atij jashtë vendit, pasi jo zyrtarisht në strukturat ligjzbatuese kanë bërritur të dhëna për precedent në një nga vendet e Bashkimit Evropian.